Gjithashtu, kur vlije punët të imani, thash, është përmen një tërsi besime shtu të imani që i ka përmen pegamberi sotëm si përgjigje. Apo, një ndërto është problemi i kaderit. Se besimin e Allah në Gjela Gjelalu hu, besimin e me lajke, besimin e libra, besimin e pegamber, në ditë në gjykimit nuk është i shoqru me shumë probleme zakonisht si kusë është kaderi. Përsa për marë të kaderi një qështje me sjaru, përshka këse shpeshere ka pytin këdre tema. Ka thonë me besu në kaderë, hajrihi vë shërrihi, të mirë në ti dhe të keqë në ti. Ska është e mira kaderë dhe keqë e kaderë. Hajrihi, ka thonë, ulemat ka thonë, ta, në shtimin dhe allatë, ketë punë të mira që njëri i bënë, hajri, shërë gjuna që i bënë njëri. Andë ketë në caktuar me lejnë Allah Gjellahu Ala. Ko kanë caktuar gjuna e ta po, atër pse na mu morën pyjtja. Këtu të kaderi duhet mi pasë parëshqit veç dy sene. Kusht i mërë është dy sene, ketë kaderi në mërëvesh. Shumë komat është në kader. Qka duhet me morëvesh në kader? Në kader duhet me morëvesh dy sene, që të doshën përëm. E para, dhe më thonë të qështë e kaderi, qka kemi? Kemi atë që ka caktu, dhe kemi atë që i është caktu. Apo, a e kemi dy palë. Atë që ka caktu, kush është? Allahu. Dhe atë që i është caktu, kush është? Unë e te aje kështë më radhë. Mirë. Kër flasëm për kaderin, veç duhet mi thonë njërit në cilin venje unëgjë. Apo, pi ka për këqyrë kaderin? Nëse e këqyrë ka pozicioni Allahu, të zhjelit me nga bim e ki, të zhjelit me kalzu këtë punë. Apo, nga pozicioni i njërit, nga pozicioni i njërit, qështë do këtë kaderi? Ka pozicioni qështë do këtë kaderi? Kaderin nga pozicioni i njërit do këtë apëtan, bën mirë, gjon mirë apëtan. Çështë do këtë kaderi apëtan? Munohë me bo mirë, kime pa qështë të caktu më apëtan. Qëkë është puna jote? Puna jote nuk është me kontestu qëka është qëkru. Puna jote është me shiku qëka është kërku. E kuptove? Jo qëka është caktu, po qëka është kërku. Nga se piti e kërkuat, apo piti e nuk caktuat, thamë, caktuan dikush tjetër. Andaj kemi caktim edhe kemi kërkim. Njështë mirë me caktimin e elojnë kërkimin. Prandaj, duhet me përtaktu pozitën që e kia pëtën. Pozitën e jute është rabë. Dhe ti është e kërkuar pitije dë bësh vëpim e caktuara. Në këtë rritim, Allahu Gjallahu Ala ta ka dhenë mundësin për me izbatu kërkesët që ajtë ka kërku. Apo? Dhe kjo është e kërkuar pitije. Nëse diçka të ndodhë pas kësaj, pas i këdhën mundin, dhe ka një rezultat tjetër, atëra shërbeu me caktimin e Allah xhallahu ala nga se është përmbyll mundësia për me e zbatu kërkimin që është kërku pejtë jaftën. Gjithashtu më e rëndësishme se kjo është të kuptojmë se njerëzit e kuptojnë caktimin e Allah xhallahu ala, caktim imponim. Jo, caktimi s'ka bëjmë imponimin. Caktimi ka të bëjë me dijen. Shikoj sa malet e kupton kur themi për shembull, nëse dikush e ka lidh caktimin e imponim, e ka probleme ku do ka dhënë. Apo mi po në që se i themi, Allahu Gjallahu Ala e din që kemi bote. Po e din, e po që të që kjo ka diri. Në mejlis në njënjë për halifeve, ju në taku dë njërë dikëshëm, njëri nga Mu'tezilet, e tëtëri nga Ehlisunne vel Gjemaa. Mu'tezilet edhe Gjehmit, e kam bidin në kader, se mëkatet nuk i din Allahu Azo Gjallahu. As nuk i cakton, nga se qërë cakton Allahu dhe qëka të keqe. Mëkatet i kryen njëri, njëri bon zina, njëri bon keqe. Pa dijen e Zotit. Kur kanë hinë mejlis, tash kë i Gjehmive dhe i Mu'tezilëve ka thonë, subhane men të nezzeha anil fahsha, ka thonë imanum qoftë Allahu, i cilë është i pastër nga caktimi i amoralitetit. Nëse Allahu se cakton zinon, që me caktu i pastër këllon nga kja. Nëse ja ka këthy kën nga lësën e vëllëgjema, ka thonë imanuar qoftë Allahu, i cilë je fa'lu ma jesha, i cili banë që ka dëna pëtën. Ose, ka thonë një shprejt edhe, ka thonë, i manuma që të Allahu, i cili nuk ndodhë në pushtit në ti, pas që ka dëna ja pëtën. E tash aji, e përfundajat proces në Subhanës, apo se tash e po që i shkon kështu, e tha, nëse Allahu Gjallahu Ala më privon nga udhëzimi, dhe më jep devijimin, a më ka bo mirë, a më ka bo keqë. Allahu s'ka dëshë më mundëzu. Këta ta mendojnë, apo, se devijimi është për njerit, apëton. Në qëfë se Allahu ma jep
devijimin dhe më privan nga udhëzimi, a më ka bo mirë, a më ka bo keq? Qysh është përgjigj këtë dietar ata? Shikoj çfarë mençurie subhanallahu. I ka thon, nëse të ka privu nga diç që takon të ka bo keq. Ama nëse është e ti dhe e jap kujdon me mëshirën e vet, atëherë të ka bo mirë ata. Ja shpëndoj xhamati ka thon, s'ka më asaj më mohabet ata. Allahu xhalla wa ala, a ka mundsi më ndodh në vendin, në pushtetin e ti, në krijesën e ti, a ka mundësi me ndodhë dhe që ka palen e ti? Nuk ka mundësi aftë. A ka mundësi me ndodhë dhe që ka padien e ti? Nuk ka mundësi me ndodhë padien e ti. A ka mundësi dikush me e detyru Allah në gjellewara që të ndodhë dhe që ka në pushtetin e ti? A ka mundësi? Nuk ka mundësi aftë. Po që kjo është kaderi aftë. Që kjo është kaderi. Allah në gjellewara hu e din që ka ka me ndodhë. Fakti që e din, është qështë që i përket ati, nërse e jo tja është që ti të mirësh me ato që ty të takojnë, pëtën. Dhe aja që duhet me përmbyllë të kaderi është, gjithashtu një qështë më rëndësi që e kemë përmend disa herë, është se njerët kanë dilema të kaderi vetëm me një aspekt caktuar tjetës. Qëtë është taj? Obligimin fetare. Këtë njerës e kanë problem kaderin me kuptu të uzimi, të namazi, të agjerimi, që të e ka problem kaderin? Si të kalan këtë prag, këtë i ko qarta. E kuptan kaderin ma mirë sënë e ti. Apo? Për shembul, kur vijem punam për mu falë, thët, te i të shkru në zotë, se ka shkru zotë i alapën. Po, për në madhë, se pas ka shkru zotë, apo? Mirë, pëse së pëmbullosh? Po, te i në kismat, te i të shkru në zotë, apo? Mirë, mirë. Njëjtën filozofi, njëjtën mentalitet, a përdur ku vijem fjala për bukën, edhe për gjumin, s'pa ha buk, se s'pa ha buk, te i të shkru në zotë. Apo? A ka bua kia dikut me shku mja mush menë, mi folë dikut, qështë pi folin për namazë, me 100 ligjerata, falu, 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 të i folë njerëzve, halodhe në caktimi Allahot të gjelatë, subhanallah. A ka bua kia mi folë dikut për me flejtë, sa i kena folë për namazë? Flejtë mëra burë se me të keqë, flejtë mëra, a i s'po flejtë, flejtë mëra se jetë keqë, a ka bua kia? Korë vëllohi, asë kënohemi i thonë, bile të i full të i flajti. Apo? E pse këtu s'ka kader? Se s'për rrinë qëtë, kaderin e Allah në artë, të stinë gjumë kaderi. S'ka qare, pa të stinë gjumë kaderi. Se s'për rrinë me kader me flajt. Se s'për rrinë me kader me ongër buk. Se s'për rrinë. Jo, vëllohi, po. Po që shtë të namazër të laptën. Pse me kader e ki namazën e pa kader e ki bukën. E po këtë e me kuptët që në këtë dilemë reale, kjo vezvese e shejtanit, parë në shpeshtë i thëmë njerëzë, kjo së dilemë? Dilemë është e që ku të qitë shë problem është. E po, ku të sëllë shë problem? Ama tjetë dilemë, veç me një aspekt, e dikun të tjetë bindje e qartë, kjo është vezvese prapëta. Shejtanit të ka turbulu dhe mjegulu zemrë dhe mendjen të ndaftën. Për ndaj, na besojmë se gjdo gjë që ndodhë nga të mirë edhe qijet inë me caktimin Allah të azhjel. Nga se këtë saktim, buran nga diturija Allah Gjellewala. Dhe se gjithë gjë Allah e ka kriju. Dhe nuk ka mundësi robi me kriju diçka mrena krijesave të Allah Gjellewala. Kështë e pa mundëshme. Se nuk ka kriju e s'pas Allah Gjellewala. Nuk mund njëri me e kriju vepë në ti. Jo, Allah e ka kriju këtë vepër. Sprovë për apë të vetë apëtën. Përndaj, këtu e në gjirat qartat e kaderi. E jo në është që ne, para se të ndodhë vepra, të mundohemi të akryma që është e kërkuar për neve. Kur të përfundën e tëra, s'ka masoj kur gjo, i kemi dhonë gjithë mundësit, thejmi të saktimi e latë, ma shumë s'ka pas mundësit me ndodhë. Prandaj, kjo është qështë e menëzit që du të kumëtu të kaderi. Dhe kush e kuptën kaderin drejt, i bëtë ndihimtar njët në vetë. E ju penges, ka se shiko së bukur e ka definu imam e Buhanifi e Rahimullah kaderin. Ka thonë, kaderi është sikur se dielli. Sa ma tepër shikon drejtim të ti, ma tepër qka të bënë? Ta zdrit ata të rovë. Ta rësën ma tepër. A ne mos qënë drejtim të kaderit o lo, se të sunë e shë. Po, e ku du të me këqyrë? Të këqyrë ku po rogë kaderit. Dili ku të rogë që të të bënë drita, thënë. Andaj, ecë me caktimin e Allah Gjellë Gjellalu, knaqë me caktimin e ti, pajtonë me shëriat në ti, edhe ecë për para. Knaqësh, e ki qartë. Për e muslimant, e din, se në qëfë si marin sebebet e duhura, shkaqët e kërkuara,
dhe pasoj ndodh një dështim, ndodh një problem, kader Allah, jenë të sigurt. Allah e ka caktu dhe s'kam këtë caktim kur thënë kader Allah, kjo nuk është për ta, kjo nuk është një lloj ngushëllimi pasiv. Apo? Por është një ngushëllim aktiv. Kur themi kader Allah, çka nuk kupton kjo? Allah e ka caktu, po pasoj kimi dobinë të tjera. Allahu nuk cakton kush e pa urtësi. Këtu ka një mësim të madh. Për subukë që kum lypone, më shuri ka diçka më të mirë këtu afër. Andaj kjo më bën mua që të kërkoj të këtë më të mirën, edhe më mënyrë këmbuzë ambicioze se çka më kurr përpara. Për. Andaj kadri bëhet shtytse për mua dhe gjithashtu bëhet shoqëruesi jam më i mirë në provat e caktuara se s'ka pas mësi që mos më ndodh. Badjava, thuaj sa dush, emi para kësajt, emi para asajt, çe ja pa shirrin këtij, atij e shkova këtu. Mësimoj këtu kapitull i mbyll komplet. Kader Allah. Qërta shka më tutje, le më të kalumën, nga se e kalumëja, tja kësha bo, mëse kësha bo, i qilë dyrë shetonit. Qëka i qilë dyrë shetonit? Ti parauna një hajnë kërtin të shpija me dyrë mshelë që ka të bënë. Apo dyrë mshelë i kije dhe hinë që ka bënë. E parauna kërja qilë dyrë të shë hinë mërë që atë dushë. Apo e që ka bënë atëraj? Shetonit me dyrë mshelë që ka të ka bo. E le më kërtin të qilë shtë dyrë të ashtushë. Të kish me mështë shara o kësa që ka këndu. E, thot, a ma qilë i ki dyrë, të shprit i vezvesit. Tani mos ka nalme. Prandaj duhet ta kuptojmë kaderin në këtë kuptim, pse thash kjo temë është shumë më e madhe dhe kemi sqaruar alhamdulillah në pjesë të tjera, vazhdimisht, por ajo që duhet ta kuptojmë nga kaderi është kjo pikë që falem për të në këtë rast.